Michael Nye, Jimmy Gabber, one short history from Kosovo. Noel Malcolm në Londër, shkrimtar, historian dhe gazetar britanik, për shqiptarin një urë me librin Kosova, një histori e shkurtër. Zotin Malcolm, për dhe të njësit të famësën, në të piljate të pjane. Kostër, popullë angles, rafën Zotin Malcolm. Ua sola, vetëm e vetëm që ta përkutej se për këtë vej, po dhe dhe djak. E vlahin të uaj mokët të uaj kërët për janë për këtë vej. Tani, tani o shkia i si, ja unë, o ja ti, mor po unë, e ja ti.